Apo thot isha martu edhe njëherë? A, më martu edhe herë, po çfarë martu një mu, sholla që kjo më njëtën. Sholla nuk më desë, se po të të rri. Vetë më zhjetë se në jo pala më heqë. A më të rëgëm për qaj e dalë sot në shesh? A e dalë me e pakit koncertin që është rukë? Unë vetëm një më dalë të për me vizituar, me panën, për marifeti, qëfar pune, që po punë. A një, për qëmë puna që është rukë? Po, shumë mira. E marifeti? Edhe marifeti, gjitha. Edhe popli. A e pojmë vetë për vetë këta? Po. A delë vetë për vetë për me po? Jo, unë këtu i trenosit jam, po dalë shpesh. Delë shpesh? Po, po. Qa për pëlqenë mas shumë ti? E valohë e janë dhemi, janë gjinja plët, edhe gjithë është në një, shumë mirë. Aja, o kështë preferu me bo edhe dimrit, a veç veras? Po edhe dimni e mirë, po dimni nuk fteft. E kështu dolin brek e shkurta, dolin me pantolla. A po të përqen që po dolin me brek e shkurta? Po që shi o mre. Edhe qikat po të përqen që po dolin që ashtu? Po edhe qikat edhe djelë. Kjo o mudë. Po da, apo të knoqët syni ti... Kjo unë vishë ositas dhe me brekim ko. Apo të knoqët syni ti kur pishe qikat? Valoj, qikat plet, djen qashtu, si plesh, ta në mirë. Apo thot isha martu edhe njëherë? A, më martu edhe herë, po qëfar martu një mu isha që kjo më jetën, se më martu më sëren, 7-8 vjetë. Qa ka dertë, nuk i dijet fatit, në është a je për 2 gro. Me dikë shumë kjo edhe 3. E ti, a i kështë bëtë 2 a 3? O, që kjo bëtë bëtë në së vynë tjeta. A ki një mesaj me adhonë grusë tonde? Qarë mesajë? Mi thonë, që ka të ndinë ti për i zemrë të tuja saj? Po. Qa i kështë bëtë? Po, ishtë krahonën se i shala i bëtë dhe 100 jetë. A kështë mujtë me jetu pa ta? Po, ja jetë të gjithë. A jetë të gjithë, po une i shala nuk më desë, se pa të të rri. Vetë më zhjetë se në jo pala më heqë. Allah. A po më të rëgën që sa je i martu me ta? Unë e po të kalëzajnë, 72 një martu. 72 sa vjetë për vjenë? 52 vjenë jo. 52 vjetë. E qka jo kam bajt lidhe në kashtë fort juve dëve? Po e në kam majtën, se une ma shkurti kom punu shumë. Përnëzje une kam të mirë, e kam të jashtëm, të që jetën e kam të mirë, shpinë e kam të mirë. E qëfar mendimi ki për rinin e sodit që po ndonë? Për rinin e sodit që shka? Rinin e sodit dhëtë me punu shumë. Po më ndonë që s'jan të punu? Pa punë nuk ka. Po edhe një asyje se punëzim s'ka. Për 300 era është shumë keqë. Valaj, 300 euro më kohën këtë dilë, anë shtërpë. Po këthejmë të pytja ma pashme, që kemë të gruja? Shkopë që falenderit. Nëse të kishë dhe gruja dhe të kishë në thonë fëmija babë martau, a ishe martu? O, valaj, fëmija së të thujnë. E këmë në shqyqëti, vojzët i këmë në bobë, tha i shola nuk desë, qëti si desë, pa gruja më shkaj. E pëse të thujnë qështë? A? E pëse të thujnë? Po pëse të thujnë se jeta pa grua është vdekje. Kështë me të bojë zëmet? E ti a je i ganë që nëse te gruja mu martu? Valohë, veç më zheqa. Për shëndetje, a për më tërgëm për qaj e dollë sot? Për anë që e moment të poli, kam dollë të shes akullore. A për më tërgëm së akullore në ditje i shatë? Pra, fërsisht i shetë duke nga 150 akullore në ditë. Apo ki fitim piksoj? Po ka pak, qështë ka pak po bëhet. A punon veç me këto, apo mirësh edhe me diçka tjetër? Ja, punoj gjatë kuës dvejrës, qështë punoj me aparat akullore, kurse gjatë kuës dimit punoj kamarjerë. Sa po mundesh me adol me këtë punë? Po, sa me thonë, sa për i darës, qështë. E nëse të kishon mundësia me dalë jashtë, a ishe dalë? Allah, me një zisë kisha pritë me dalë, se s'ka në këtë vend perspektivë, se. Po me nënë që s'ka kur gjonë Kosovë? Ja, yes, si javlenë, sen s'ka këtë. A so antarë të familjes jeni? Bone, jam, i kam edhe 2 djembë dhe bashurëtën. Dhe me thonë me qëto, apo mundesh mi arrethu bile pak? Valaj, sa do pak. Qëta kuës që mërgota kërë për vje, po ka pak ma shumë punë. E kur s'po është mërgota? Kur s'po është mërgota, një fardure, nuk ka edhe shumë punë. S'ka shumë punë.
E eventualisht sa i shet brenda në vinë vere? Po në vere dikun do të me... Sa fitim del prej kësaj? Do të me da dikun të në verën për shkur dal prej majt, kur po dal dikun janë 1500 e. 1500? Po. Apo mundesh mja dal me krejt këta për krejt vitin? Po ja s'munë se shpenzime po ka. Nuk po munëm, ta shenë shëtru këtë sene, nuk po ka latë shumë për me ja dal. E gruja atë punan? Ja, gruja nuk më punan. Se so, kë, dy djemi kam të vagën. A po më të rëgën sa është e vështirë me a dalë me këto që po i bënë te? Pa dhaj, s'pe ditë ashti. Se këtë... Sa e vështirë është jeta me bo që shto? E jeta pak e vështirë është, në matë janë shqetu këtë senet. Jënë shrejtë. E ti a i kishtë rajtu akullore? Po i valaj akullore, ju e latë shumë, se në basit altës që po kanë, të mija nuk po kanë shumë pare. Qashtu po do me mojtë edhe qmimin. E sa peshet një akullore? Akullore në peshet 100 vorat, 25 cent, 30 cent. 30 cent do ma e shtrajtë? 30, 50. A përna qëtë neve ka 2 akullore? Së shpër bjen në qëfarit i deni ja. Hajgore po bujna. A me qëfar që jepi deni? A deni me drejz vanil, shkollot vanil, kivi vanil, vizh vanil. Kamerman qëfarë për deni? Qëkollot për deni. Të kërkojnë të pakten a janë të mira. Përna? Për juve? Për mu drels. Opa, të së gode. Mjafton, bo. Faleminderit shumë për teje, shumë faleminderit. Faleminderit. Hajde fulë s'ka vole. Hajde mos s'ka s'ka dal, apo më dërgon për çaj e dal sonte. Do të na dal me këshir, qysh po ka atmosferë. Sa të kanë Elineli dhe i lirë me ata djem si këtu, për arrejam në çfarë kanë lloj. A ja dal vetëm me këshir atmosferë, me këshir edhe në sa tjetër? Ja, me këshir në sa tjetër. E çka po do me këshir tjetër? Çika Susane. A e dojë qdo natë, a veç sonte? Ja, qdo natë, ola. A e këndzun, a e qik dhe i qtash? Ja, dy. Njo, dy? E shfar kontakti bukime të, apo? Mira, si janë të këqia. Apo me nona i njënën me marë për gru? Se di njerë, a lenë menime im. Për dy dit e mërti një qik për gru? Ja, më qfar. E pse po full me to nëse s'ki menime serioze? Bish me u pëkuen. Pa sonte këto? Në dojë, në dojë për qef. Për shef, a del gjdonat, a veç sonte? Lala, i gjdonat. Gjdonat, apo më tërgon cilë okonata ma e mira që e ki kalu? Ty be, shpa di gjdonat o mirë të. Na i natë që ti se haron heq. Shpa di që me thonë, bre. A i ki njuftu na i qi kalu për që i të dolë? Ja, me qërë, s'jam më një qi kalu. Pse, i pi qka fit jeti? S'jam i qi kalu, s'ma dën heq me të me full. Pse, kush po menon që është fajtur? Se di, në është anë. A nuk pëdin me kontaktu me to, a që anë pytje? Pingunci. E pëse pingunci, për ato nuk pëdojnë me fojnë. Ja, i gore, papa e Allah, e. Ta bët pëlqenat më sfinë. Pëdina tonë, e më të përshkejnë ato alësën. Për çka i dojnë? Ata që si në drenuasit nuk e dinë. Manifestimi ose atë kjo që e lëgjivar. A më tërgën që sa në ato shtu u po që shtu në drenat? Ja, për sonde, ja. Vitë sonde është anë, ku shko me kënu sonde? Ty, besedim. A më tërgën që shpëdo këtë atmosfera sonde? Më njërë. A e, qaj ki ata djem? Djem vlaut. Djem vlaut? Po. A e dojtë mi a po qefin atën, a mi a po qefin vetit? Aty në pak vetit. E pëse qëfar qefi për lypte? Dhe gjurë. Vetë zhurë me i mëgëtër me po. Vetë zhurë, vetë përqenë zhurë. Po. Falim dhe shumë për i te, kalim shumë mirë.